Ndodh, ndodh. Kështu është në përgjithësi. Mund të investosh për kë të duash ta ndihmosh të dalin në jetë dhe vjen një moment, ai s'ka jo mirënjohje, po thotë, Për gjithë suksesin tim, falënderoj mamin dhe babin tim. Dhe vari lesht, thot populli. Kështu? Por jo të gjithë janë kështu. Sepse ka miq të veçantë që janë miq dhe miq. Po ka mik për shembull, siç e ka Agron Llaka, Avdiu dhe Shaqira. Jesh, jesh, jesh. Mirëmbrëma! Mirëmbrëma! Mirëmbrëma, koleg! Koleg? Koleg! Oh, po më falë, koleg. Hëre qavo, jo me në u shomen re. Shomen, Shaqira! Shomen! Shomen jo më. Na me të meni, mirë. Çfarë puna? Qa do thot më buri thot? Ne që beremi me televizion, ne që bëjmë televizion, o shero. O që vështirë. Kara, mor, kara, puna, kara. S'ta kupto popli. Nuk na kupton. Mirë ke qenë kështu. Mirë, faleminderit. Unë të kom fiskim ty. Edhe unë fikskim të kam. Qafshe për zotin. Po. A, e bëjmë një fotografi? Që ta kem kujtim. Shtype këtu? Këtu. Gati? Pa. Hesti. Ha. Na qis pak. Po. Hëre na qis bukur. Ja, ja, një minut, një minut. Qesh, qesh, qesh. Themi djath? Bravo, bravo. Ha. E bëra. E bëne? Po. Shumë bukur. Po. Ta që... E gëzofshi. Ke qis Hajde. veten tatëri. E po qa ti bësh? Avdiu Shakira. Dhe fusi. Ura bashkë të vësh. Më dreqi, që që Fillim. qavo më. Që keri? Na verbove re, që është kjo gjë si ke shkëlqas kështu re. Kum në dritat e gjata. Të që të dashur spektator, mirë se keni pjesëmarrë në ardhjen e emisionit tonë, një qa buk me të Avdiun. Që qa? Qa tu thash re? Që keri? Po qa teta je ti re, qavo? O qavo, ti je qavo re? Përshëri të që, përshëri, se dhe fëlliqe, edhe së ke fëlliq vete vu. Ke fëlliq vete tate rreth pa. Që qa? Gjithë familje tate, Ha, që drejt. gjithë shoqërinë, gjithë fisin. Që qa? Gjithë prindrit e tu kudo si ndodhen. Grande Frantelo nga Kanale Cinque përshëndet Big Bardhin nga Top Channel dhe i thot: Unë fillova, ti keni me një? O qavo? Ha, Tashi, le të fillasim pa humbur kohë. Pa. Ashtu, emisionin e denoncojmë të hapur. pa, Le t'ju prezantojmë veglat që duhen për të gatas. pa. Kemi një tespi, Tepsiere, tepsiere. e, një legen, legeni duhet jetë i ishil. Po, Kemi një kovë që duhet jetë buqile. pa. Kemi një tenxhere me person. Me presion e drejtë. Kemi një tas, qyqa, pse ka qëllu i shpum këri? Është me brima vetë, po ha. Ashtu, dhe një lugë kafje. Pa. Të dashur Andisa, sot kemi për të gatu një salat ruse. Po, fillimisht bëjmë salat greke dhe salatën greke e bëjmë salat ruse. Që qa? Qa të thash re? Që keri? Si re u boka grekja ruse? Bëhet re, morim salatën greke, i qem ke ambasada ruse, Ah. i bëjmë bashkim familjar, Pa? e bëjmë salat ruse. Që qa? Të që? Tashi, le të fillojmë pa humbasur kohë me përgatasjen e salatës. Pa, shumë. Tashi, që në këto momente, të dashura Anvisa... Ha, për të të qare, drejt, po. Që kere drejt? Hëre drejt, hëre po drejt, mo. Hega drejt. Hëre drejt, mbylle gojën, mbylle gojën, na lini me punu, detyrën time jam të bë. Kishe gjë, kishe gjë, mbylle gojën aty, mbylle. Me të bo port në ky bumburici, më. Hëre drejt, mbylle gojën jam të thash, mbylle gojën. Që mi lë, këm fiksim. Hega drejt, hega drejt. Ai, të hika, s'ka Hega. Deq, Qamila Gaxhia, thot. drejt, Të qenë me po dashni tiri? Na prishi spektaklat, Të re. dashura Anvisa, po ju hyni pastrusja qeseni për jashta. Fillojmë. Ku e lami? Ku e lam, e ku na meti? Vaj vatani e vaj. Kikiriku. E vaj kikiriku. Aty tyf zhampiku. Aty tyf zhampiku. Desa të vi koriku. Hare drejt mos e na bone lëmsh. Këri këtu. Ha. Të dashura Anvisa, morim një damote. Ha? E lajmë çupe çup. Që që, s'kena nevoj me la me harxhu i kotre, që e shkëlqesur. Shifere që Që i po ti, që i po? U shkëlqes. Që që, qërshon si damotja. U shkëlqes damotja, ha? E morim damote dhe lejmë këtu. Ha. Morim një salcice. Dhe Mos lëviz e drejt shmo. Që kari? Shumë mirë ke bëj që ke blega këto. Vdesum për këto. Qamilo, e di veti, konfiksim. Pa hika drejt, qik, hika drejt, sani, hika drejt, hika! Ka për ta shkëra fys për zotin. Ku për ta mys, qafsha për zotin. Tashi, morim, morim një kastravec. Oh. Qyqa! Qa kastravec që të thashre, është bunane. O karallish, është kastravec, po është vjesht, o zverth. Ha! S'ka gjë, ha! E qirojmë, e gjveshim kastravecin. E gjveshim laskuriqre? O, gjveshet fare. Qyqa! Edhe e lejmë afër damotes. Edhe i themi, Ma i qikve mua bet damotes sa qërëm qepën. Shumë. O qa më? Pare e deq që ke që pëtët. Pa nuk është histo e majt me muhabet damote kastravecire. Pysim kastravecin të dashur Anvisa, pse se ma me mua mbet damoten? Hare, Thot se? kastraveci, thot, damotja s'kthe përgjigje, o she turpshme. Qyqa? Shofim damoten, kuq flaka turpi. Tashi, në këto momente, Hë? neve, që bëjmë ne, fusim gjitha këtu mrena. He, drejt, që ke drejt, drejt, mos i që ke drejt. Hëre drejt, do e lexosh atë horoskopin se vdiqja. Dela tu prit. Do stetoskopin fytyra jote, ha? Hec tu, hec, se ta lexojmë ne s'ke të Hajde se ta lexojmë. Hec drejt, hec. S'ke S'kom shafe. ko me prit. Drejt, Më falë se ta vënu, ma? Qërshenje i? Virgjërisha. U më raf pika e nërë shpia mode ti, ma. Qyqa, qyqa, Po ato virgjërish. tre kalamajt me, kush t'i boni, burri? Pes cop, jo tre, pes. Virgjërisha kjo, prostituta. Më shavi? Jo, jo, ishte kontinent. O pra. Rregull. Se e maj men për menq, stetoskopi. Hona në shenjën e Alidemit, thot që ty si je virgjëresha, virgjëresha. Qyq? A mënyrë se na shkrivet mor drejt që shkon. Më fel! Më fel, duhet me qesh të shi. Jo, jo, qeshim ne, Me s'ke duar nevojë ti. trokas, me duar trokas. Ti veç më lidhu. Mirë. Pra, thot që sot ty, ku për të ndodhë një ngjarje, si ka për të lonë shenjë. Qyqja. Po, po, ngjarja ka për të ndodhë mas 3 sekondash. Ma e men, ma e men, ma e men. Mbylli syt, I mirë. Përqendro, përqendro, me shë dhe numëro deri në 3. Një, dy, tre. Qyqja! Qyqja si më del horoskopi më. Qamilo, e di veti Qamilo. Qyqja! Po më linë të në tënd, kapëri. E ti Karamishin.